Nëse po më dëgjon zotri Spaiu, mirëmbrëma. Ne mirëmbrëma. Faleminderit shumë për kyçen në këtë orë të vona, po pashmangshëm kalojmë tek tema kryesore e këtyre dy ditëve. Komunikimi Mimoza Kusari me Milan Radojčić. Si e keni parë këtë zhvillim, këtë komunikim? Po, është një komunikim të suazë ligjore, bëhet fjalë në për parlamentin, dhe më thënë për diskutime brenda parlamentit të Kosovës, me lider politik dhe, por nuk është qaqë hieshëm, dhe më thënë nuk është nga pikpamja morale, nuk tregon një gjë të mirë, nga pikpamja juridike është thjesht bërje politikës. Po, profesor, zonja Kosari Lila e ka quajtur luft hibride, gjithë këtë që ka pëndodh, etnjetës mendje është edhe kryeministri Albin Kurti. A është kjo një luft hibride ndaj vetëvendosjes? Sigurisht është një luft, për deri sa, dhe më thënë, qitën përgjimet, më thënë, në opinion të bisedave telefonike, është një luft që dëmton njërën parti politike për me qëllim të krijimit të një imazhi që ka të bëjë me zgjedhjet të ardhshme në Kosovë. Po, deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Anton Çuni në këtë studio, por e tha edhe nënkryetarja e Partisë Demokratike Mimoza Ahmetaj, se asgjë nuk ndodh pa lejen e Albin Kurtit. A ka pasur gisht kryeministri i Kosovës në këtë komunikim të Kusari Lilës me Radojčić? Po, është pak e rëndësishme. Dhe më thënë, nga kjo, nëse ka një hije të keqe, atër hije keqe i përshin të gjithë. Dhe më thënë, përshin edhe liderin e partizën pushtet, por unë nuk mendoj që kjo është një diçka, si të them, tragjike, ose një diçka që do të duhet shumë të turpron të partijin në pushtet. Për derisa në fund të fundit, prapë se prapë ka qenë kjo pushtet, kjo qeveria që ka qëru e sapët me Radojčićin edhe me njës të ti, dhe në fund të fundit, dhe më thënë, ka dalë fitimtare, kështë që ne, si të them, flirtim i përkashëm është i arsyshëm në politikë. Dhe më thënë, rezultati final është ai çfar mund të llogaritet në premisa historike. Kjo politikë është si një lojë shahu, ku ti ndonjëherë, dhe më thënë, sakrifikon ose futesh ujërave të rrezikshme, e tjerë, por në fund të lojën e fiton ai që banë matë, ai që, dhe më thënë, në fund del fitimtarë. Në këtë rast, në këtë betej me Radojčićin, qeveria e Kosovës ka dalë fitimtarë dhe kry që nuk mendoj që është shumë kompromituese, ose tepër kompromituese kjo që farë ka dalë në opinion gjatë bisedës.